Shefi i shtabit të ushtrisë gjermane ka deklaruar se ushtria e këtij vendi për 5 vite duhet të bëhet gati për luftë. Nga ana tjetër, ministri i mbrojtjes së Gjermanisë Boris Pistorius ka deklaruar në fundjavë se shoqëria gjermane dhe forcat e armatosura duhet të përgatiten për një luftë të mundshme në Europë. Konflikti ende i hapur në Ukrainë dhe kërcënimet e vazhdueshme të Rusisë ndaj vendeve aleate të NATO-s kanë rritur alarmin dhe alertin e fuqive më të mëdha të Europës për një kërcënim të mundshëm se Europa mund të rrezikohet për një luftë. Ndjekim si fillim një insert dhe më pas rikthehemi në studio për të biseduar me të ftuarit. Shefi i mbrojtjes së Gjermanisë deklaroi se vendi i tij duhet të bëhet gati për luftë brenda 5 viteve. Në një intervistë në gazetën gjermane, ai tha se përgatitja për luftë është një proces. Ne nuk kemi kohë pafund sepse që nga përfundimi i luftës së ftohtë e deri më tani për herë të parë, po diktohet nga jashtë një luftë ndaj nesh. Kur ndjek analist dhe kur shoh potencialin kërcënues ushtarak që buron nga Rusia, kjo për ne do të thotë 5 deri në 8 vite përgatitje, tha ai. Duke thënë se ministri gjermani mbrojtjes Boris Pistorius zgjoi njerëzit kur foli për herë të parë për të qenë gati për luftë, Brauer tha se në fund të fundit çështja është vetë mbrojtja dhe që kundërshtari të mos marrë vendim për të sulmuar. Ka shumë gjëra për të qenë gati për luftë, përveç asaj që personeli dhe materiali të jenë gati për detyrë. Ne duhet ta kalojmë këtë edhe me ndryshimin e mentalitetit. Ka nevojë për transformim mendor, si në shoqëri, ashtu edhe në ushtrinë gjermane, tha Brauer. A i vuri në dukje se forcat e armatosura të Gjermanisë janë në ndryshim ashtu si NATO. Gjermania mori vendimin për të rritur në masë të madhe dhe shpenzimet e mbrojtjes. Pas luftës Rusi-Ukrainë, Gjermania mori këtë vendim për të rritur ndjeshëm shpenzimet dhe për mbrojtjen e saj krijoi një fond special prej 100 miliard eurosh. Qeveria nënshkroi kontrata të shumta, përfshirë blerjen e avionëve luftarak të prodhimit amerikan, helikopterëve transportues dhe gjithashtu sistemin mbrojtës reaktor të prodhuar në Izrael. Dhe për të folur për këtë temë, do t'ju prezantoj me të ftuarit që kanë zënë vend në studio dhe përmes lidhjeve të drejtë për drejta Skype, do t'a nisë prezentimin me doktor Ardian Muhaj, studiues analist. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Faleminderit që jeni me ne. Ju prezantojmë gjithashtu me zotin Armand Plaka, studiues analist gjithashtu. Faleminderit që jeni me jetë shqiptare. Do të shkojmë edhe në një lidhje Skype me Henri Haxhiraj, konsulent i politikës gjermane. Përshëndetje zoti Haxhiraj, faleminderit që jeni me ne. Përshëndetje, me sa duket kemi, ndoshta nuk shkon përshëndetja jon, por Haxhiraj do ta kemi në vazhdim në komunikimin ton të drejtë për drejtë. Zoti Muaj, si e keni parë të gjithën këtë retorike dhe të gjithë sa po shkruhet në media që ka shqetësuar jo vetëm Gjermaninë, por edhe më tej, ishte pak e fortë që shefi mbrojtjes gjermane thoshte që brenda 5 viteve duhet bëhemi gati për luftë. Si ka ardhur në optikën tuaj? Unë besoj se 5 vite është shumë. 5 vite është shumë. Po, sepse Gjermania praktikisht gjatë gjithë saj kohë ka qenë shumë pak e përgatitur për një përbadhje, edhe për shkak të problematikave, kufizimeve që janë vendosur pas luftës dytë botërore, si humbse luftës dytë botërore, kështu që e ka pas të kufizuar dhe ndërkumtarisht të negociuar aftësinë për të vetëmbrojtur. Po. Tani kohë ka kaluar nga periudha luftës dytë botërore, dhe që të gjithë e kuptojnë se historia nuk mund zgjat, historia paqes, pa dyshim që paqja është e dëshirueshme, por nuk mund zgjat në dekadën tjetër, hym tek dekada një shekulli nga lufta e fundit e madhe në Evropë. Po. Dhe kështu që të gjithë e shohin këtë si një mrekulli që nuk do të zgjat gjithmonë këtë periudhë paqeje. Dhe besoj që më i papërgatituri për nga aftësia ekonomike, demografike, për nga fuqia si shtet, është Gjermania, sepse i ka pas limituara. Kështu që është gjë më natyrshme që të ridimensionohet edhe politika mbrojtëse e Gjermanisë në këtë rast. Arsyeja e shkaku, se si, besoj se edhe disa deklarata që po përfliten, por edhe situata në kufit e Gjermanisë, në Ukrainë, edhe në përgjithsi në botë e bënd pa dëshim nevojshme që Gjermania të ketë të drejtën të arrijë
kapacitetin e plot të vetëmbrojtjes. Zoti Plaka, Zoti Muaj thot 5 vite janë shumë. Ju si e shihni? Vërtet e kemi kërcënimin kaq afër dhe vërtet ka mbaruar kjo koha e paqes? Si vjen optimizmi? Është qartë. Kam përshtypjen se gjithçka vërtet pas deklaratave të shefit të mbrojtjes, që në fakt duhet një korrigjim. Në insertin që vut ju, keni thënë shefi mbrojtjes, mirë, po kjo sjell pak pështjellim, duke besuar se është ministri i mbrojtjes. Ndërkohë ai personazh shefi mbrojtjes Brojer, ai është Karsten Brojer, pra është generali, po, ai ka postin më të lartë pra shkurje inspektori i Bundeswehr. Po, e drejtë, ai është kryetari direkt i Bundeskancelarit, kancelarit federal po, dhe i ministrit mbrojtjes federal. Po. Mirë, po kjo ishte për ta saktësuar. Qartë. Ndërkohë që sigurisht ai është në sinkron me deklaratat e shefit vet, pra ministrit të mbrojtjes Zotit Pistorius, i cili fakt tashmë mbush një vit në postin, pasi pasoi një paraardhësin e vet. Por të dalim tek 5 deri në 8 vjet është deklarata e tij. Ndërkohë mund t'ju them që kjo duhet marrë në terma relativ. Pra, ai nuk tha që është domosdoshmë i shumë. Ai përmendi si limit fundin e dekadës, e cili mund të ndodhi, edhe kjo është një probabilitet sipas asaj që ati sugjerojnë. Kuptohet, ministri ka shumë bashkëpunëtor, ka shumë institucione që bashkëpunojnë, pra shërbimet e fsheta, shërbimet e tjera brenda strukturës ushtarake gjermane, e tjera brenda NATO-s, dhe një shumatore gjithë tyrave e tyre, pra informacionet e tyre, i rezulton atij që një periudhë prej 5 deri 8 vitesh ne mund të përballemi një agresion të mundshëm nga Moska, nga Rusia. Ndërkohë, për të relativizuar, mund t'ju them se paralelisht, pak ditë më parë, kemi pasur edhe deklaratat të ministrit të mbrojtjes një vendi tjetër të NATO, siç është Danimarka, i cili ka folur edhe në parlament, po edhe me deklarata para medjave, ku ka pohuar se mund të përballemi në një periudhë nga 3 deri në 5 vite. Pra, e uli pak marxhin. Por, unë mendoj që, duke qenë në sinkron edhe me ato që tha kolegu Muaj, këmgulja ose thirrja më e madhe është një thirrje që i bëhet vetë shoqërisë gjermane, po edhe asaj europiane, për të ndërgjegjësuar, pra, të harruar pacifizmin. Dua t'ju arrëzoj pak të relativizimi që i bëni situatës, Zoti Plaka, e di pse, për arsye se vërtet ishte kështu, që 5 në 8 vite dhe kërkohet një lloj mobilizimi. Megjithatë, edhe Estonia kishte reaguar ditën e djeshme, por edhe disa vende të tjera duke patur frikë që me zgjedhjet në Bashkimin Evropian dhe me lojrat olimpike që do të mbahen në Paris, mund të jenë dy ngjarje të cilat do tregojnë shenjat e para të një sulmi, qofshin këto kibernetike që vijnë nga Rusia, por që janë iniciojnë trazira të tjera në vazhdim. Kështu që s'është kaq. Jo, por ta plotësuar këtë që thatë ju se keni të drejtë, fakt nuk kemi vetëm deklaratën e ministrit të mbrojtjes gjerman, po paralel me të kanë ardhur disa deklarata nga le të themi ministri i mbrojtjes i Rumanisë. Po dhe Suedia pa reagim. Moldavisë të tjerë deklarata nga presidentja estoneze, sikur se thash edhe nga ministri i mbrojtjes i Danimarkës, i cili për ta plotësuar këtë që thatë ju, ka dhënë theksin më shumë të ajo që quhet lufta hibride, Rusisë, e cila mund të shfaqet edhe ka dhënë indicie gjatë këtyre viteve, po mund të shfaqet edhe më e fort në disa vendet NATO-s, për të cilin ai ka thënë që Rusia i posedon plotësisht mundësitë për të zhvilluar këtë luftë hibride, si për shembull të shkaktojë trazira pa nisim nga rajoni jonë, në Ballkan, po jo vetëm në Ballkan, në vendet qinje, në vendet baltike, në vendet skandinave, po e marrë kështu. Dhe kjo pra plotëson ato që thatë ju, dhe këto janë, le të themi, frikra, ose s'po them frikra, domethënë janë arsye të motivuara për të marrë masa sa më shpejt dhe për të përgjigjësuar një shoqëri e cila duhet thënë është rritur gjatë gjithë këtyre dekadave me idenë e një pacifizmi ekstrem, i cili, sikurse kuptohet, ndoshta ka pasur rolin e tij pozitiv në disa aspekte, po në terma afatgjat e dëmtoi Europën. Është qartë. Marrim një këndvëshim edhe nga Zoti Haxhira. Zoti Haxhira, piknisur nga gjitha deklaratat që ne parashtruam deri më tani në program, nuk e di se sa ndihet tensioni në Gjermani dhe sa i mundshëm konsiderohet një sulm i afërt në një 5 vjeçar. Lejoni të bëj një diferencim te terminologjia 5 deri 8 vjeç që është përdorur. Këtu ka dy dimensione. Një dimension është ai që 58 vjet përdoret në bazë të këndvështrimit të ushtrisë ruse edhe të potencialit që duron nga rreziku rus, edhe Gjermanisë duhet në rast se do ketë një përballje, nuk është të thënë që do ketë një përballje, po në rast se do ketë, vetëm Gjermanisë
minimalisht 5 vjet për të përgatitur. E qartë. Në bazë asaj që ata vështrojnë. Pastaj është ana tjetër që në bazë edhe të informacioneve që ka shteti gjerman dhe të vlerësimit që i bëhet situatës, thotë që në qoftë se mund të ndodhi, nuk mund të ndodhi para 5 vjetësh, por në harkun 5 dhe 8 vjet. Edhe prandaj generali inspektor Breuer ka bërë deklaratën që Gjermania duhet të jetë këtu, përdoret një term në gjermani që quhet Kriegstüchtig, domethënë që pak a shumë të jetë i përgatitur dhe rezilient për luftë. Gjermanisë i duhen minimalisht 5 vjet. Po pse tani kam një pyetje tjetër, sepse është shumë interesante kjo që thoni, pasi me shifra mund të themi që Gjermania ka krijuar një fond special për 100 miliardë eurosh për të bler sistemet avancuara të armëve për të modernizuar forcat armatosura të vendit. Pse serdi në një moment tjetër? Çfarë rreziku shihet, qoftë edhe pas 5 apo 8 vite, çfarë rreziku shihet? Konkretisht që kjo gjë nuk ndodhi më herët, por ndodhi pikërisht tani, ndoshta edhe pas luftës që ndodhi në Ukrainë dhe në lindjen e mesme. Cila është frika e Gjermanisë nga Rusia, me fjalë thjeshta? Po, unë po të janë adoptuar në vetëm për kemi një problem në komunikimin me zotin Haxhiraj në këtë çast. Tentojmë edhe njëherë, zoti Haxhiraj. Po, më dëgjoni? Po, po, ju dëgjojmë. Po, duhet ta lidh përgjigjen me çfarë ka ku miratuan në shkupë prapa vitesh. 100 miliardë dhe... Atëherë do të tentojmë edhe njëherë të rilidhemi me zotin Haxhiraj, sepse duam t'ja dëgjojmë përgjigjen e pyetjes që bëra pak më herët. Zotja Haxhiraj, do të lidheni me regjinë edhe njëherë, ndërkohë, çfarë ndodh, meqense shumë shtete po i friksojnë Rusisë, çfarë ndodh nëse Rusia vërtet qoftë luftë hibride apo dhe si ajo që po bën me Ukrainën i kanoset e Europës, apo disa vendeve, sepse flitet për shembull për pjesën lindore të aliancës NATO-s që mund të rrezikojë së pari. Unë besoj se më e frikshme që mund ndodh është një fitore Rusisë në Ukrainë. Dhe të kësaj të gjithë i tremben, sepse ndryshon edhe rendin ndërkombëtar pastaj, dhe shpresa është që dhe përpjekja, edhe kjo, gjithë kjo motivim, gjithë kjo tronditje, gjithë kjo përpjekje për të qenë të në gatishmëri, është e lidhur pikrisht me mos zgjidhjen në kohë të konfliktit në Ukrainë. Sepse mushen 2 vite, e faktisht 2 vite tani. Për pak ditë, në fakt. Dhe të dy palët, si pjesa, le themi, pro-Ukrainës, edhe pjesa e Rusisë, nuk e kanë menduar se do të shkoj deri kaq në këtë si thush. Po çfarë do të ndryshojë në rendin e drejtimit të qeverive dhe si do të ndikojë ky konflikt ose le të themi një fitore e Rusisë ndaj Ukrainës në Europë? Unë besoj se është pikëspajt në aspektin e superioritetit geopolitik. Në momentin që Rusia dele fituar në Ukrainë, pastaj ajo ka mundësi që të presionoj edhe fqinjët, sepse askush nuk është me i malë se sa Ukraina përveç Polonisë në të brezë kufitar me Rusinë. Shtu që ka mundësi që shtetet e tjera të presionoj shumë më lehtë. Sepse kemi mes Rusisë dhe blokut NATO-s edhe Bashkimit Evropian, janë disa shtete të cilat, për shembull Moldavia, është targeti më Gjeorgjia, gjithashtu, më vulnerabël, por mund të jetë Gjeorgjia. Dhe këto janë aq të lehta për Rusinë në një eventualitet, sa që duhet aty të ndalet. Të ndalet që të mos fuqizohet apo mos shtihet më tej. Rilidhemi edhe një herë me zotin Haxhiraj për pyetjen që u bëra pak më herët, nuk e di nëse e mbani mend. Zoti Haxhiraj, na e dëgjoni, po. Më dëgjoni? Po. Okej, atëherë un po lidh edhe përgjigjen me 100 miliardë që përmendët këtu. Këto 100 miliardë janë alokuar 2 vite më parë. Deri në fund të 2023-shit janë dhënë nga këto 100 miliardë vetëm 8.4 miliardë. Domethënë vetëm janë përdorur pak të 10% e kësaj shumë. Po që ka vështirësi në alokimin e parave, edhe një problem që është koha e gjatë që duhet, sidomos për blerjen e pajisjeve, për shembull jetë luftarake apo gjëra të tjera. Thirrja që bëri general inspektor Breuer është më shumë edhe një thirrje drejtuar politikës, domethënë se që ata
të pak shumë të zgjohen e të jenë të vetishtëm që ky është një proces që ti je i gatshëm për luftë edhe do kohë dhe do minimalisht 5 vjet edhe ai donte që ta do themi tjetër ditë kurse për më tepër është edhe një sipas di janë tre shtylla në proces që është ana e pajisjeve, ana njerëzore dhe mentaliteti. Pajisjet e thanë që duan kohën e tyre, po duhet të porositen dhe për shembull ato porositje që janë bërë në 2022-shin do jenë pas vitit 2025 gati. Do të thënë që vetëm kjo është një aspekt i rëndësishëm. Gjithashtu njerëzit duhet që të rritet numri i punojësve të ushtrisë, të ushtarëve edhe ajo do kohën e vet. Edhe gjithashtu është mentaliteti që në vitet e fundit ka, po themi, Gjermania nuk ka qenë asociuar me pjesën e luftës apo me ushtrimin dhe tani duhet që dhe njerëzit kanë një mentalitet ndryshe dhe të kohën, po themi, deri diku është edhe këndshërimi i tij me prezencën ushtarake të shtuar. Po, nga ana tjetër, ka një perceptim të gjermanëve sepse edhe krerët e shtetit gjerman kanë kërkuar një vëmendje të shoqërisë gjermane ndaj sulmeve të mundshme kibernetike apo dezinformimeve publike që mund të bëhen në kuadër të një sulmi potencial asaj që konsiderohet edhe si lufta hibride. Nuk e di nëse më dëgjuat zoti Axhiraj, dëshironi t'ju përsërisë edhe një pyetje? Edhe një, lutem se po, me sa duket patëm një shkëputje. Pra, ideja është, a ka një perceptim të gjermanëve të këtyre ndryshimeve dhe këtyre thirrjeve që po ribëhen nga shteti gjerman, jo vetëm për një forcim të, po themi, pozitave ushtarake të vendit, por edhe nga ana tjetër kërkohet një vëmendje e shoqërisë gjermane, të cilët duhet të jenë gjithnjë më elastik, thuhet nga autoritetet gjermane ndaj sulmeve kibernetike apo dezinformimeve të fushatave publike. Si është perceptimi i gjermanëve? Kanë një lloj ndjeshmërie, ndjejnë një lloj alerti? Unë të thëve që ka një një shkëtuar, kjo të shkëtuar të diskutimit që është një të një të një të një. Kjo duke të duar nga të një të rejë, të shtëpi është të planifikuar që e të një të një masat të rejë, si për shumë një vëmë për rast të stupë të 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 ka një sensibilizim që kjo është ajo që të dëshirojmë, të nëjë diskursi publik e të diskutimi për vendosën e një viti, po temi jo të detyrushëm, po një viti me dëshirë për të shumë në ushtri, edhe diskursi për sërin që pëse do mund të futet edhe njerë, edhe pëse shumë e pështirë detyrimi për ushtrin pas më nështë të në të qare. Do thënë që ka pasu një distantim shumë vjeqare, si të shtetit gjeman, si të gjeman me më të në sësit, me të pjesë, edhe këto kohën e saj derisa të jenë përsëri që okej, ka një rrezik serioz aty dhe të duhet të jemi të përgatitur për çdo scenari, pronë ka qenë më parë e menduar, po tani është realitet edhe secili duhet të përgatitet në mënyrë të tillë. Zotë Axhiraj, faleminderit shumë që ishit me ne, po ti kishin mbajtur pak kufje, do të kishim dëgjuar më qartë, do të kishim vijuar bisedën. Ju përshëndesim nga Tirana, faleminderit që gjetët kohë për të qenë me ne. Faleminderit juve. Faleminderit, gjithë mirat. Ndërkohë, për ta shtrirë pak bisedën, jo vetëm në rrezikun që mund të kanos Rusia drejt Gjermanisë, por sa rrezikon edhe Ballkani, duke qenë se ka marionetat e veta, siç dihet që edhe pas Serbisë fshihet Rusia, dhe sa mund të ndikoj kjo pastaj në situatën me Kosovën, por edhe më gjerë në Ballkan. Keni shumë të drejtë, sepse në terminologjinë jo vetëm ushtarake, njihet ajo që quhet proxy war. Pra, le të themi lufta që zhvillohet nëpërmjet mashave. Po. Përfaqësuesi më i mirë në këtë rast, në lidhje me rajonin tonë, është Serbia, pra e cila është le të themi pa doreza, pra dora e zgjatur e Moskës. Kupton, gjërat janë publike, nuk është e fshehtë fare, kuptohet interesi i Rusisë edhe me prezencën e saj ushtarake dhe jo vetëm me ato bazat e fsheta edhe jo të fsheta në jug të Serbisë apo me gjëmbullimin që i bën Serbisë në këtë aspekt, po edhe motivimin që i jep, edhe atë çka përfaqëson vetë Serbia, pra që ne e dim shumë mirë dhe Brukseli e din shumë mirë, një lojtare me, le të themi, me padoreza, me dy fytyra, pra që do të përfitoj të paktën aktualisht, derisa gjërat qartësojnë në një të nesërme tjetër, ku ndoshta Serbia do detyrohet të marrë i krah përfundimisht këtë apo ande. Po flasi skenari hipotetik. Po në lidhje me atë që thatë ju, sigurisht që ne duhet i kemi sy të çel dhe mendoj që edhe Shqipëria duhet bëhet
pa diskutim shumë shpejt, madje pjesët diskutimeve publike në parlamentin ton duhet të diskutohet sikurse edhe në Danimark, Gjermani, në Francë apo kudo, në Suedi, vendet skandinave, vendet baltike. Ideja duket tashmë si tabu pas kaq viteve pasi është hequr pra shërbim detyrueshëm ushtarak, po duhet kemi parasysh se Shqipëria s'ka qenë vetmja, bile ka qenë një ndër pasi e hoqën të tjerët nga ato të vonuarat që e hoqën shërbimin detyrueshëm. Ju thoni që të rikthehet shërbimi detyrueshëm. Jo, të rikthehet të paktën diskutimi se ka dhe forma të ndërmjetme siç ka Suedia, siç po diskuton tashmë edhe vet Gjermania. Pra ajo detyrim me zor, le ta fillojmë me rekrutimin atyre që e ndjejnë më shumë kanë atë patriotizëm, ato që kanë të shprehur, po. Ose të kufizuar në kollën hapësir, mund të kufizohet në kohë, 6 muaj, 1 vit, le themi angazhimi i shoqërisë mund të jetë në ushtri mund të jetë i niveleve dhe i formave të ndryshme, nuk jam specialist i kësaj, por sigurisht që të gjitha këto mund të diskutohen hapur, po edhe mbyllur në rrethe të ngushta, pra sa i lejon kushtetuta, pra në un prapo këm gull që pra, duhet të bëjmë një pjesë diskutimit publik për këtë sepse edhe partnerët tonë më të mirë në NATO janë duke e bërë tashmë këtë diskutim. Nuk e di zoti Muaj ju si e shikoni këtë që sapo tha zoti Plaka në kontekst të gjitha zhvillimeve që po ndodhin në rajon? Absolutisht, por sidomos kjo si thush mobilizimi më i madh. Po. Prandaj edhe deklaratat që vinë nga Gjermania që duhet kemi një ndërgjegjësim, nuk mund bëhet mobilizimit i duhet parapej një fushat ndërgjegjësimit që vetë shoqëria ta pranoj. Pra, edhe ju jeni për rikthimin e shërbimit ushtarak. Jo, unë nuk po shprehem në këtë rast, por po flas nëse duhet të mrihet në këtë pikë, duhet të ketë një ndërgjegjësim, një sqarim që vetë shoqëria ta pranoj që si thosh rikthimin, qoftë edhe për një muaj, dy muaj, sa për përdorimin e armëve me të thjeshtat, sepse, sidomos në rastin konkret të Shqipërisë, të Ballkanit Perëndimor, përveç asaj që sapo tha zoti Plaka, që Rusia e ka Serbin si një marsh në Ballkan, është edhe një dimension tjetër që ja shton rrezikshmërinë e rajonit, që është përveç funksionimit si artikuluse e interesave geopolitike të Rusisë, Serbia ka interesat e veta të mirëfillta, pra serbe, ekspansioniste në Ballkan. Po. Por përveç këtyre ka dhe territorin, hapësiren e duhur. Pse? Sepse besoj se në Ballkani mund të jetë relativisht i sigurt nga Serbia, kur Serbia nga që për arsye historike të tjera, nuk ka asnjë ambicie që të hyjë NATO, që të rrethohet me NATO. Për momentin nuk është e rrethuar me NATO, sepse Bosnia dhe Kosova nuk janë pjesë e NATO-s. Mos qenit pjesë e NATO-s e bëjnë pjesë të diskutueshme mes Serbisë si një shtet që nuk ka asnjë perspektivë vetë që të hyjë NATO, dhe NATO-s vetë, pavarësisht se si Bosnia, si Kosova, kanë prani të forcat NATO-s, por ajo që është rëndësishme është ligjshmëria. E qartë. Marim dhe një koment, sepse kemi një tjetër lidhje të drejtë për drejtë në këtë moment, do të shkojmë me kolegen, me gazetarin në Gjermani, Nidela Hoxha. Nidela, mirëseerdhe dhe do donim që së bashku në jetë shqiptare të diskutonim pak atë impaktin që kanë këto lajme tek qytetarët gjermane, dhe pse jo, si një profesuese e shqiptarëve në Gjermani, për të na treguar sa ju shqetësojnë këto lajme. Por shija që në TikTok, vërtet, shteti ndoshta nuk ha panik, po në TikTok pash video që kishte një lloj alerti. Si ka ardhur mes qytetarëve? Po, atë është e vërtet. Në fakt, mediat sociale gëllojnë në lidhje me këto lajme. Nga ana tjetër, qeveria ka mbajtur një profil të ulët dhe diskret për të mos krijuar kaos. Për shembull, ne kemi vim nga dy vite pandemi, të cilat bashkë pastaj edhe me luftën e Ukrainës, që pati një lloj impakti në lidhje të paktën me ushqimet, njerëz që filluan të krijonin ndjesinë e kaosit dhe shkuan, dinin ushqime pafund, banin krijonin stoke. Pse kjo ndjesia ishte deri tani? Jo, tani për momentin akoma nuk është, edhe pse nëpër rrjetet sociale ka gëlluar, duke qenë se qeveria është kujdesur që të mbajë një profil diskret në lidhje me këtë gjë. Mendoj që kjo gjë ka arritur të ruaj një çik balancat në lidhje me këtë gjë që mos krijohet kaos. Që mos shkohet drejt kësaj, qartë.
Po, që mos të shkojmë, siç kemi eksperiencë para dy viteve. Që e para të këndvështrim me gjithatë, në faktun në Gjermani ka prezencë jashtëzakonshme të ushtrisë, gjë e cila nuk është parë në vitet më përpara, dhe nga ana tjetër dhe informacionet dhe përjetet sociale, kjo tregon që edhe vetë njerëzit kanë filluar të kenë një lloj vetë ndërgjegjësimi dhe kanë një lloj anksi, le ta themi, kështu nëse mundën ta them. Prezencë më të madhe të ushtrisë ku në Dela? Ka prezencë të ushtrisë nëpër rrugë, paktën qyteti im ka një aeroport të vogël ushtarak, i cili deri tani ka qenë vetëm për pista të vogla avionësh privat, dhe vetëm në këto 2 muaj të fundit ka patur 3-4 ulje të avionëve të mëdha ushtarak. Domethënë, dhe nga ana tjetër në radio, na kanë informuar në radio, e kam dëgjuar personalisht, që po flitet për hapjen e bunkerve, njëri bunker që të paktën është në qytetin e Zigenit, është për rreth 800 deri në 1000 veta, ai po pastrohet, janë 2 ose 3 tunele të mëdha, po dy janë jashtë funksionit, njëri është duke u pastruar, për këtë ka patur një fond të madh nga qeveria, vetëm për qytetin ku unë jetoj, bëhet fjalë, janë informacionet që ka marrë nga media lokale, të cilat po bëjmë pastrimin e një bunkeri pra kryesor. Kjo gjë në fakt nuk është se na kalon shihet mirë, po nga ana tjetër ne po përpiqemi dhe ta shikojmë pak më me shqetësi. Ti vetë ke frikni dela? Të them të drejtën po. Them të drejtën po. Megjithatë mundon ta shikoj dhe në formë tjetër gjeopolitike, domethënë që kjo mund të jetë një lloj mënyre për të marrë fonde sepse qeveria gjermane dhe hegemonia e Gjermanisë në rang pan-europian dhe pan-botror kohët e fundit duhet ta pranojmë që ka rënë me disa pikë. E kuptoj. Duket sikur është lëkundur autoriteti gjerman. Ndoshta kjo është një arsye më tepër për të forcuar ushtrinë, çfarë do të japte, do të jepte edhe një pamje tjetër në arenën ndërkombëtare, autoritetit gjerman në botë. Megjithatë, duke qenë se kemi patur edhe një deklaratë nga përgjegjës të NATO-s, unë mendoj që nuk është për të mos u patur në vëmendje, por nga ana tjetër nuk është për të krijuar dhe panikë. Pra duhet ta shikojmë se si e gjitha kjo do të vazhdojë. Na kanë dhënë një lloj afati, nëse mund ta them, nëse mund ta përkthejm kështu, nga 5-10 vitet e ardhshme. Çfarë do të thotë që po na bën një lloj përgatitje psikoemocionale, por mbetet për të mund të jetë thjesht lloj politike ndërkombëtare, por nga ana tjetër mund të jetë me të vërtetë një lloj konflikti i fort i brendshëm, i cili po mundohen të na e servirin pak nga pak pra në mënyrë të përshkallëzuar. Do të shikojmë se çfarë do ndodhi, nuk është për t'u marrë me lehtësi, por nga ana tjetër dhe për dhënë panik. Duhet të jemi gjithkohon korrent me lajmet, mendoj. Kjo është mesazhi më i mirë që duhet të japim, në fakt që s'duhet flemas mbi Dafina, por nga ana tjetër as duhet të përhapim panik, sepse shpresojmë shumë që skenaret tilla të mos ndodhin. Nidela, ne të falenderojmë shumë që isha me ne në këtë komunikim drejt për drejtë, për gjithë informacionin dhe mos ke frik, gjithçka do të bëhet mirë. Të përshëndesim Nidela, faleminderit. Ka gjithmonë për këtë temë. Po do gjejmë tema tjera atëherë, jo me luftë, sepse me sot është dita e dashuruarve aty. Mirë, miq, me që jemi tek dita e dashuruarve, i ke marr lulet për sot? Po, i kemi marr, domethënë kaktus ishte lulja. Okej, për syrin e keq, dashuri paçi gjithmonë. Faleminderit Idela. Faleminderit Idela, të përshëndesim. Zduhet flejmë bi Dafina, por zduhet as të panikosem. Panorama që erdhi nga Gjermania ishte e qartë, besoj. Edhe nga ajo që ju thatë. Ne ju falenderojmë shumë që ishit sot me ne, shqiptarë. Faleminderit. Sukses. Kalojmë shumë shkurt në publicitet, rikthehemi pas pak.